Kleti ti momentalisht je në Itali, por me nisjen e Dancing with the Stars do të shpërngulesh në Tiranë. Dhe ti je shprehur që dy dashuritë e tua më të mëdha sigurisht janë kërcimi po edhe familja. Si doja bësh me këtë distancën me familjen tënde? Ky moment ka qenë tundimi më i vështirë për mua, sepse janë disa faktorë që ndërthuren midis tyre. E para është që unë kam dy fëmijë, Gabriel që sapo moshi 1 vjeç dhe Leon që fillon klasën e parë. Kështu që shumë urime për të dy. Faleminderit. Faleminderit. Edhe për shkak të kohës, sepse normale vazhdoi gjithmonë të kem impenjimet e mia me sa i përket mësimeve në shkollat e ndryshme të baletit në për Itali. Por këtë duhet ta ndaj me juve, Charlotte si ish balerin që ka qenë dhe kjo më vjen shumë mirë. E kuptoj drejt këtë situatë, duke më nxitur për të bërë pjesë i këtij programi, me të cilën unë kam dëgjuar shumë të flas, sepse kam ca kolegë në Londër, me sa e di ky është formati i ri i BBC-s. Kështu që mezi po pres të filloj punën. Edhe të njoh edhe pjesëtarët e tjerë të juris, akoma nuk i njoh. Okej. Okay.